Vetëm 37 zyrtar doganor nuk mund të bënin shumë punë. Si pasoj pritjet zgjatnin edhe nga 28 orë. Por nga viti 1999, kur u themeluan doganat e Kosovës, gjërat kanë ndryshuar këtu në pikën kufitare në hanë të Elezit. Procedura doganore kryen për jo më shumë se 30 minuta, e ky shërbim që tani ka afro 20 herë më shumë doganier posedon edhe pajisje moderne. Për këto ndryshime, ky shërbim po vlerësohet lart edhe nga ndërkombëtarët. Kështu u tha pikrisht të hënën në ditën kur ky institucion shënoi 13 vjetorin e themelimit, që u tha se është për vjetori sukseseve. Sot, për pas 13 vitesh, unë mund të flas me një liri të plotë se edhe vlerësimet e komunitetit ndërkombëtar, këtë rast bashkësisë evropiane, thonë se dogana e Kosovës ka arritë nivel të arritshmërisë në nivelin e 80% të standardeve evropiane. Duke vlerësuar si institucionin më kontributdhënës në arkën e shtetit, Ministri i Financave Bedri Hamza premtoi ndihmë shtesë për këtë shërbim. Qeveria e Kosovës dhe Ministria e Financave do të jetë në përkraje të vazhdueshme të dogonave të Kosovës, edhe në aspektin material, edhe në aspektin e përkrajes me nevoja për staf shtesë, edhe të mjeteve të punës. Është vetë Hamza i cili në këtë përvjetore bëri sefte aplikimin e sistemi të ri doganor Asikuda, i cili përdoret në 86 shtetet të botës. Me të përshpejtohen procedura doganore, shkurtohet koha e pritjeve në kufi, ngritet niveli mbikëqyrjes së mallrave të ndaluara dhe të hyrave që grumbullohen për buxhetin e vendit.